Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime. Sot kam përgatitur ballakume, mund të duket pak herët, por përse duhet të presim muajin mars për t'i shijuar ato. Unë ju ftoj të qëndroni me mua, t'i përgatisim bashkë, pasi kjo recetë nuk do ju dështoj asnjëherë. Në një enë kam shtuar 250 gram gjalp të tretur, 500 gram sheqer pluhur dhe masën do ta përzijem shumë mirë me lugdruri për rreth 30 minuta derisa të bëhet një masë kremoze. Sigurisht që për përgatitjen e tyre mund të përdorni edhe mikser, edhe robot elektrik, por unë këtë radhë vendosa që ta përgatis në këtë mënyrë, pra me duar. E di që më mungonte ena e bakrit, por gjithsesi rëndësi ka që në përfundim rezultati ishte vërtet shumë i mirë. Siç e shihni, masa është zbardhur, ka marrë fiks atë pamjen si një krem gjalpi, nëse ju kujtohet, si ai kremi gjalpi që bënin tortat shumë kohë më përpara. Vazhdojmë përzierjen edhe për pak dhe më pas do shtojmë vezët një e nga një. Unë kam përdorur 4 vezë dhe pasi shtojmë vezën do ta përzijem 2 deri në 3 minuta pas secilës vezë të hedhur. Në fillim masa do duket pak e rrëshqitshme, por mos u shqetësoni, vazhdoni përzierjen dhe kështu do vazhdojmë derisa të mbarojmë masa e vezëve. Unë dua t'ju kujtoj se këto janë masat për gjysmën, pra unë kam bërë gjysmën e masës që përgatitet për ballakume. Nëse dëshironi të përgatisni më shumë, mund të dyfishoni masën. Pra unë kam përdorur 500 gram miell misri për të përgatitur këtë recetë. Si që shihni, unë vazhdoj përzierjen duke shtuar vezët një e nga një dhe masa sa vjen dhe bëhet akoma edhe më kremoze. Nëse do vendosni që t'i përgatisni me duar, do të lodheni pak, por unë besoj se ja vlen mundimi për t'i përgatitur në shtëpi, pasi bëhet vërtet shumë e mirë. Ndërsa për finjën do të shtojmë 2 lugë hi të situr, ujë të nxehtë të vluar, do ta përzijem shumë mirë dhe do ta lëm për një natë, në mënyrë që të pastrohet. Pasi ka kaluar një natë, do ta akullojmë me ndihmën e një garze të pambuk dhe të pastër dhe finja është gati. Finja është ajo që i mban të shkrifta ballakumet dhe do shtojmë gjysmë lëvozhge me finjë ose 2 lugë gjelle. Nëse nuk ju gjendet finja, nuk mund të gjeni dot hi, mund ta zëvendësoni atë me 2 lugë qumësht, por qumshti duhet të jetë në temperaturë ambienti dhe jo nga frigoriferi. Pasi masa është gati, do shtojmë 500 gram miell misri, i cili duhet të jetë maj, pra i imët fiks për ballakume. Do ta përzijem me ngadalë dhe me kujdes. Unë ju sugjeroj që ta shtoni miellin pak e nga pak, kështu do shihni edhe me sy masën, pasi varet edhe nga madhësia e vezëve dhe ndoshta 500 gram për ju mund të mos jetë masa e dur, mund të jetë pak më pak, mund të jetë pak më shumë, ndaj duhet ta shihni me sy. Ndërkohë vazhdojmë përgatitjen dhe përzierjen. Siç e shihni, masa dal ngadalë këtu është gati. Masa e ballakumeve duhet të jetë e butë, e ngjitur dhe as pak e fortë. Më pas do t'i vendosim në tavë dhe do t'i pjekim në 180 gradë për rreth 30 minuta me morën mua, pjekja gjithmonë në varësi të sobës që ju keni. Nuk dua të harroj pa thënë që duhet t'i vendosni larg nga njëra tjetrën, pasi gjatë pjekjes ato hapen nga gjalpi. Nuk e keni idenë çfarë arome ka marrë shtëpia pas pjekjes së tyre. Unë dua t'ju kujtoj se nëse jeni ri në kanalin tim, ju ftoj të hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Çdo ditë postohet nga një recetë. Po ju a i përgatisni ballakumet në shtëpi apo i merrni ato të gatshme? Unë ju sugjeroj që ta ruani këtë recetë, t'i përgatisni dhe jam e bindur që do bëhet receta juaj e preferuar, pasi nuk dështon asnjëherë. Nëse ju pëlqeu kjo video, për të më mbështetur, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment. Faleminderit.